Çfar ndodhi? Qendroi një ditë. Nu te largoj në pak, lutem. Lutem, a më ndaj thoni cili ishte qëndrimi juaj në gjykatë me pak fjalë? Për pafajsi dhe nuk ka asnjë lloj elementi të veprave penale të parashikuara apo të pretenduara nga akuza. Janë vetëm fotokopje të dosjeve të bërë 42 fashikuj. Vetëm kaq. Vetëm kaq. Foli në seancë, çfarë tha para gjykatës? Foli dhe dha ato që duhen thënë para gjykatës, shpjegime. Nuk qëndron asnjë gjë nga provat e paraqitura nga akuza. Të kaloj pak se jam